Qytetarët e një vendi, pavarësisht nëse jetojnë në kryeqytet, zona urbane apo rurale, duhet të marrin shërbime publike të njëjta. Përmes votës së lirë, ata duhet të bëjnë që t'u dëgjohet zëri nga institucionet që i drejtojnë. Qeverisja vendore duhet të jetë sa më pranë komunitetit, duke e forcuar demokracinë lokale. Ky është decentralizimi, një proces ku autoriteti dhe përgjegjësia transferohet nga qeveria qendrore në atë vendore. Në mënyrë që problemet e qytetarëve të marrin zgjidhje aty ku ndodhin, duhet ndërhyrë në tri drejtime. Decentralizimi politik, përmes së cilit i jepet më shumë pushtet në vendimarrje qytetarëve dhe përfaqësuesve të zgjedhur prej tyre. Decentralizimi financiar, që institucionet vendore të kenë burimet financiare të nevojshme për zbatim, dhe decentralizimi administrativ, që institucionet të kenë kapacitete për t'ju përgjigjur këtyre nevojave. Shqipëria miratoi në vitin 1998 Kartën Evropiane të Vetëqeverisjes Vendore dhe më pas edhe Ligjin për Organizimin dhe Funksionimin e Qeverisjes Vendore. Vendi ishte i organizuar në 374 njësi, funksionimi i të cilave nuk rezultoi në shërbime cilësore për qytetarët. Kjo situatë e bëri të domosdoshme hartimin e reformës administrative dhe territoriale. E miratuar në vitin 2014, kjo reformë u asistua nga partnerët ndërkombëtar. Ajo u mbështet në parimin bazë të zonave funksionale duke riorganizuar qeverisjen vendore në 61 bashki. Procesi i thellimit të decentralizimit vijoi me miratimin e ligjit të ri për vetëqeverisjen vendore, përmes së cilit bashkive ju kaluan 6 funksione të reja. Burimet në dispozicion të qeverisjes vendore janë rritur konsiderueshëm gjatë 3 viteve të fundit. Ligji i ri për financat vendore bëri që bashkitë të menaxhojnë më mirë financat e veta e të jenë më transparente. Nga ana tjetër, kodi i ri zgjedhor çoi në rritjen e përfaqësimit të grave në këshillat bashkiake. Ky proces shumë planësh ka filluar tashmë të jap rezultatet e para. Në këtë rrugtim thuajse 20 vjeçar të procesit të decentralizimit në vend, qytetarët shqiptar janë mbështetur nga partnerët për zhvillim, mes të cilëve edhe programi për decentralizim dhe zhvillim lokal DLDP. Kontributi i saj u fokusua në përmirësimin e proceseve institucional për ofrimin e shërbimeve dhe përçimi i zërit vendor në nivel kombëtar. Thellimi i transparencës, zbatimi kapilar i ligjit dhe përgjegjshmëria janë përbërës kryesor ku duhet të vijohet puna e tyre në mënyrë që decentralizimi të arrijë objektivin e tij, përmirësimin e shërbimeve publike për qytetarët. Shqipëria, decentralizim në zhvillim. Programi DLDP është financuar nga qeveria zviceriane përmes Agjencisë Zviceriane për Zhvillim dhe Bashkëpunim dhe është zbatuar nga Helvetia Swiss Intercooperation.